Ëndra është shumë prand për të bërë realitet. Kombëtaresi duhet vetëm një pikë në ndeshjen kundër Moldavisë të premten për të prerë biletën për në Gjermani 2024. Historia tregon se kuqezinët janë macja e zezë për Moldavinë, ndërsa vite më parë tre gola kundër tyre i ka shënuar Sokol Kushta. Ne kemi qenë gjithmonë me Moldavinë si ekipe të barabarta në kandar. Dhe unë kam qenë gjithmonë me shprehje që ne, ekipet tona, që janë të nivelli jonë, duhet të rajmë, duhet të fitojmë. Se ne me Gjermaninë, me ekipet e forta gjithmonë, lozim bukur, por kemi humbur. Dhe të mbasësh me Gjermaninë, prapë nuk është turp. Kurse me këto ekipet të nivelli tonë, është gjithmonë që ne duhet të fitojmë. Është detyrim. Kurse në këtë moment që ne flasim, është jetike. Minimalja dhe barazimi është jetik. Në një ndeshje kundër Moldavisë, ka luajtur edhe Bruno Telushi, vlen njëti tjetër i cili sot aktivizohet me Elbasanin. Një Moldavi ndryshe është Moldavi më fort, por po të shikojmë dhe kontaren tonë, dhe kontarja jonë është në një formë top. Për momentin është kontare shumë e fort. Qunat janë në 100% e tyre dhe mendoj që nuk do të kemë fare problem. Si pas Bruno Telushit, kjo ekip kombëtar aktual mund t'i bëj ball kujdo. Më përpara, në qose të binte një ndeshje me një kombëtare të fort, nuk beson të njeri, për shumë luaje me Polonin, besoje shumë pak që do fitoje. Nërsa me këtë kombëtare tani, çdo kombëtare e fort të bjeri, beson 100% sepse duket ajo që çuna po bëjnë edhe unë mendoj që edhe në Gjermani do ketë një ecuri shumë të mirë. Shumë herë më mirë nga ajo e 2016. Në ndeshjen kundër Moldavisë, Shqipëria vjen si e para e grupit me 13 pikë.